Drejtimi i automjetit në gjendje të dehuri ka shkaktuar arrestimin një 51 vjeçari nga specialistët e qarkullimit rrugor, shtetasi me inicialet MC nga Mali i Zi. Gjatë ndalimit nga policia dhe kryerjes së testit rezultoi në efektin e alkoolit. Ndërkohë specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor referuan materialet në prokurori pasi në aksin rrugor Shkodër-Mjedh, motomjeti me drejtues një 72 vjeçar ka goditur nga pas një automjet me drejtues një 58 vjeçar, përpasoj ka mbetur i lënduar lehtë drejtuesi i motomjetit 72 vjeçar. Ndërkohë në aksin rrugor Shelqet Pistull, një 73 vjeçar duke drejtuar motomjetin në efektin e alkoolit është vetë rrëzuar dhe përpasoj ka pësuar dëmtime duke përfunduar në spital. Në prokurori u nis një procedim penal për një 40 vjeçar pasi duke drejtuar automjetin dyshohet se ka humbur kontrollin dhe përpasoj është përplasur me një tjetër automjet që drejtoi nga 31 vjeçari me inicialet GSH e më pas është përplasur me një tjetër automjet me drejtues një 39 vjeçar me inicialet FH. Përpasoj janë dëmtuar të dy këta shtetas, të cilët morën ndihmë mjekësore në Spitalin Rajonal të Shkodrës, ndërsa 40 vjeçari me inicialet AS përfundoi proceduar. Në pikën e kalimit kufitar të Muriçanit, u referuan materialet në prokurori ku nisi procedim në gjendje të lirë për shtetasin TD, 40 vjeç, pasi në hyrje të Republikës së Shqipërisë gjatë kontrollit në çantën e dorës u gjet një sasi monetare euro të padeklaruara. Për të gjitha këto raste materialet i kaluan prokurorisë për veprimet mëtejshme.